Ishtë zëvëndus Ministri Shëndetsis, Klodiana Riepaj e rezulton të jetë iniciatori dhe propozuesi i koncesionit të sterilizimit me vlerë 100 milion euro, tek Ministri Shëndetsis i Lirë Beqaj. Në vendimin e gjykatës për arestimin e dy personave dhe masat e siguris në i gjashtë të tjerë, thuët se me 25 pridhë 2014, zëvëndus Ministri Shëndetsis, Klodiana Riepaj i dërgon Ministri të Shëndetsis i Lirë Beqaj një memo me subjekt analizë detajuare e komponentve të projektit. Në këtë memo, të ishtë zëvëndus Ministri citot, kërkohet të i të jetë shprehur me shkrim se zhvidimi dhe ofrimi i shërbimeve dhe produkteve inovative për salat e kirurgjisë do të sjedh ngritjen në një hopë cilësor si pas standardeve të bëhes. Bashpunimi publik-privat në fushën e instrumentarit dhe të ofrimit të materialeve mjekësore një përdorimëshe, trajtim të mbetjeve me rezik biologjik si dhe dezifektimin i salave operative do të bëjt të mundur ofrimi në ekselences përsa i përket ofrimit të setit e instrumenteve duke rinovuar të gjitha setet e egzistuese 30 vjeqare në sallat e kirurgjisë në të gjitha spitalet e vendit. Menaxhimit, mirëmbajtjes dhe sterilizimit të instrumentave dhe materialeve mjekësore duke adoptuar procese të certifikuara sipas standardeve dhe kërkesave ndërkombëtare. Mtej Ripa i, i shpreh se kjo PPP do të sjellë përmirësim të dukshëm për sa i përket eficiencës dhe kosto-efektivitetit, duke ulur ndjeshëm kostot e fshehta të lidhura direkt ose indirekt me sallat e operacionit, monitorimin dhe përmirësimin e performancës në sallat e kirurgjisë dhe në spital në përgjisi, si dhe do, do të uli impaktin social dhe ekonomik të sëmundjeve transmitueshme në sada të operacioni dhe në spital në përgjisi. Në memo theksohet se kjo zgjede për shkak të përdorimi digital të menagjimit do të rinsë transparentësën dhe do të luftoj korupcionin. Iniciativa në fjalë është nërmar nga numri 2 Ministrisë Shëndetsis, Klaudian Rjebaj, që përfajson dhe në këtë funksion aso kohel lësejnë, përfituaz direkt i kësa iniciative për koncesionin do të bëjë në vitin 2015 shëku i fakultetit të zëvëndës ministrit biznesmeni Ilira Rapaj dhe partnerit e ti në kompaninë Sunny Service. Pikërish në bi këtë dokument, ministri shëndecis ka vendosur shënim dhe dhe ka vijuar me urdrin e datës 18 gush 2014 për ngritjen e komisionit të dhenjës së koncesionit, vendimi gjukatës e vindën tonë edhe fryrje efektive të kostove të koncesionit nga krahasimi në ndryshim nga pasyrat që gjenden në studimin e fizibilitetit, pasyrat që gjenden në memo, vërhet se në tabelën në faqen e parë, në përdogaritje të çmimit për çdo kategori ndërhyrjeje sipas intensitetit, janë shtuar zërat veshje të NT dhe dezinfektim ambienti, të cilat në pasyrën e parë ishin si zëra më vetë në fundin e tabelës. Në këtë tabelë janë bërë pjesë përbërëse e çmimit për çdo kategori ndërhyrjeje, përveç kësaj vërhet se ka ndryshim në vlerën e çmimit të setit të instrumenteve për se cilën kategori ndërryre, si dhe ka ndryshim në qëshmimet e vlerës e mbetjeve për se cilën kategori. Po kështu ka ndryshime edhe në sasin e numrit në të ndërryreve, duke si e rjedimisht ndryshime në vleftën totale, pika 14.25 e vendimit në faqen 28, thekson se në krahasime sektorin publik, është fryrë në mënyrë fiktive e kostoja e sterilizimit në masën 56.4%. Burime nga SPAK thonë se ishë Ministri Shëndecis i Beqja do të rypytet sërish për koncesionin e sterilizimit së bashku me ishë Ministrin e Financave, Shkelqim Cani dhe ishë zyrtarët e tjerë për të cilët Gjukata ka sugjeruar përfshirje në jetime. GKKO ja ka përsjet vendimin e saj dhe ilë dhe këpës duke kërkuar ndjekje në rrugës ligjore për shpadhjene pavlefshme të koncesionit 10 vjeqarë.